sponsor general për këtë sezon, Luxman Rruga B, Prishtinë. Ne ju me familjarisht ja u komori në oti, a e din këtë farë pune? E di, e di. A, pe din, në këtë dru kimi qo, e herë, shpira kimi botana, qërë e këto? Pa për ka fëtë rrim të, ej? Shpira bëni, kape, kape, kuku që e kisha atë farë në unë e ti. Kur sen se kuptesha që po thëtë, mire fatë, si keni qene, janë e zene, qëfar e kanë ndodhure, hajtë më reposu. Ski faj, po një mësu me to. E qësh mire zhveshti me të të shpia, qësh ja përmë? Ibe, kur qësh eq? Pare me nëmër astrive zërë së më lenë me këshyrë. Halo, Coca-Cola së më lenë me pi. Ta delbisht, i lagarete. Po jenë su. Ja, shkifa, i hekte shë pakun të këtë një. Qa ki ngry? Flakt, shamin, shto shene. Qësh më reke lillë, pse? A, këto? Ja, ke njës me ushtru gjëdo? Jo, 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 shërrat, më shpështi me kish. Kështë të nejtë, qëtu në boj? Edhe, mu miren me diqka, kur u qova i pova shavujet në kryesh, ku gjithë? Po ku i pota të menti me të mirë bre për qëfartë? Jo, ftyrë mëtë, mosh me pa posh menën e shi kësha butën këtë pasioni, e shi shorti me për nukë, qaj drut, qaj drut! Ka dal, ka dal, pëse urdzove? Urdzove shë, ku gjove, kështu bi kafe, shkri, u të hongë shë zemnen! E? Diçka kukte? Kuku ti bëdol do kësh po ti me që mëri? E? Në, unë e kështu ne që të bujnë telefon me motrën tem. Haj më shmashrë dhe bëfen, janë ola telefonin. Erë në ushe me i kafe. Jo më shepi, jo pepi, jo më shepi, jo epi, epiva. Në ushe. Me qëllën të ka bo? U ta unë kësha. Ka helmu me ta morë buken pe i gujë, e vërtit. E vërtit, e vërtit si qashi e pështrë është aja në ushe. Aja po këqyrë me qipi i shpije, me qëllim. Po, valoj, kështë është, ka mre qoj. E kryin ashtu. Kry, haj, qoj. Po që e të bubë, o shterq? Sme qoj, ka. Po shpe qoj, mbe shterq, ku qohet me këto, ku qohet? Me këta duhet, me këta. Hajtë, këshyri ty, hajtë, prit. Ata muj. Qe? A përshe, as me qu, zdin. Hajt. Erdzuva. Alo? Po dhe, që shtë? Sake? Që me përshe? Ta o zhenë. E, o shterq. E, ngam. Ha? Jo bjetë pa fore. Pa qka? Pa fore. A jo, i kam kështë bitcoinat palume, po kështë jo bjetë pa fore. Ej, pëse s'pja njës apet me këshyrë falë. Po shpojanishe që ajo nushe e poshtër i kalëzënzinit, ma për ju shplonin. Fja kshanisha për vëlloj, e hajshën më gjinja 100 euro për një minut, uau. Po që po tanin ty për dzinin, hajde se, më shterik ish sa dush. Po thua. Po ty me. A e vujna bashkë plonin. Une, sigurim. Po ti i rrun që atë ditë e dira, dhe që nduna me full me shqipunjen. Ngam, une që tash fulli me shqipunjen, të shko bënu gati, shko ndesh ma venin, aty ndesh ma ato të falgjoresh, bënë venin shamat vjetër, pështu i ka pak shtu. O kërëj, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Jezgji, pasha të lumin Allah, s'po me mi kuptu. Ose shë jam mirë unë, ose shë një. Ose, kena se jire ke qpi, hajgji. A po kuptën, e do të mi u kopë, mi u qute një hëgjë, mu kontrolu, dikon se pasha të lumin Allah du me lujt, hajgji. A po kuptën? O valoj bre beb, ti e din që nuk e bojën e me qëllim që të sanë. Po, qaja gruja që ardhë, valaj shku në këgja e mira dhe tashun e gjelëzova se ti e din që unë du. Po përgji, po përdi, po që me pas dhek nona? A e kështë folë vetës të për një budalaki tonën, për një dirty mindit tonën. Kuku beb, shuj më s'falë të se, shuqër që s'ka bova ki që kjo po... Edhe që kjo nona jo të 7 shpirta e kësh, unë për dyshe qaja nuk është njëri. E vërtet, gji, e vërtet se dhe në dyshe i ka njerë se pasha t'ju minë Allah është një farë tripi, gji, që e pas shkel kjerë, kërë konë shtatë zonë mu, jëm konë tre mujë, se kiti moj menën e gji. Plus, i ka kry tri lufta, gji, luftën e por, luftën e dyt, luftën e Kosovës, edhe ke po siguri, është e fort, gji. Plus, a bedinaj tërmeti që ndullë dhe në Shqipni? Këto e kanë zonë tërmeti, e kanë zonë gjëm. Apo këpëtën, e u që e ka rejnë nukësën e vlotë, pse bëjsh e zhurë me sene, paramenur. Qa që se kapin, se di. Paramendoj e mërë ti do me stosin e ka pjekës edhe kur gjo si boni. Po shalom, ma. Po shalom, pa, ani dhe i kem ka qëllu kofja bajat. Për njëre së normal. Mas ne, kur shku ma të të miko, nuk e lami anë gjitë infuzionin e piti edhe ato eks.
Kjo nuk është, apet po thom nuk është normal. Që të full, be? U që u kap me sigurimin atë të spitalit. Kjo veç probleme është të nabonive. Shti. Po, beb, këgja më të jëmë të menu me thonë diçka. Për thuje më plasë? A morë mbre që ujna ndëm plecve, e shiojnë a shpinë veçën e ti vetë knoqë mbre. Qysh për thuën e ti në shpe me najtë vetë, a? Po kësoj spirijet me neve. Me që unë omë ndëm plecve, a? Jo, gji, ja pa shatë lumë në lasë moj. E di si rije, gji, për një me dhe mu së më rjetë panonë, në gji, ja po këpëtën. E di, ka dhe budalakina dhvetat e dhe teke dhvetat, po... Gji, do t'a shërtojmë, si tem. Do t'a shërtojmë. Shqyrtoj e se bili njëherë një tonë nga më. Ok. Luxmen rruga bë Prishtin. Qka jetë u bomë e këto? Ojna? Qka jetë u bomë? Jam të mret dritru. Qka je të bo? Të mret dritru, për shesaj trunin. Për to, thithi energji. Me di tu, oj shtrig. Unë me doshti thëmë dhe radiator. Adin, shesanet i kom bo, pleshni jam ka ordhë mirë. Pare po, kejt punë mirë për më shkojt. Për shia jetën shështët. Ja. Dhe faliminderit që kejt tentu me mytë. Të bo shnet, për shia dole apet. Nga mbrenon, se bashkë për që ata e erdha. Nuk u kanë qëllime bre ty me ta si qatë kafe, më falë. Shim falë, shim falë, nuk rrët, zdo gjem me një më falë. Apo me vesh në ushe, që me pa hecën e, te edhe mu sa ndër shkët zeni. E di që e lo shkët zeni dhe i lo, ku i shit i lo keq, vetën e lo, jo vetën s'pa me shë me lo keq, ushe njerën e lo keq. Bëdhë marë dhe me tarë valaj në ushe, me ma helmu kafen. A thash edhe ma heret, nuk u kanë qëllime që ty me ta elmu kafen. Qa me të bo që e pive ti? Me bo që e pive une? Ani pra nushe që pëta shtrej një pytjo në ty. Që nushe ma ere në shpin tonë. Po, urna? Ju me diçka keq, penzionin ma kanë vënu, një tiket s'ko mujt me nëzun në qitje reali. A më shekipe me një gjithë një 50 euro? Po më vynë t'i kthej, pasha allojnë t'i kthej. Pasha zutin, as një cantë se ka. Jo, as një hishë filin dzerë i kitë. Që? E shka ha mu mirë dhe pro me ma prisha të biznisin mu. Po qdo 5 minuta e nëzirë shë kaj 100 euro be. Vek e hoti a bësha ala hu ala ha, u shpirti kesh del, ullu, hëp, 100 euro. Hec ke njëri, del shën fitim. Shui se kur gjo faj nuk t'ka mone. Bash tiki, kitë, fajet e mundshme, në këtë shtëpi. Për shriki, më rësorë razhez. A hina këti biznisi 50-50? Ku blet për dhe mi hiti 50-50 me mu? Ku? Di? Se e moj? Se biznisi e më është 70-30. Pret, qëre, ta kalëzë i planin. Ti au këshyrë falin, unë au që skofet. O që të budalakina i bëjë dhe vetën e, i pa au këshyrë falin, i thëmë, e shti i shtirë që jo merë informacionit e shitë henën në bune akshë pja di senet. Ska nevoj, pëshur shaj din, që po me jep, ti deko me nuk a herë. 70 për mu, 30 për ty, valoj shka me sot, 30 shtirësit, 30 shajtanit, 30 vetit, mu shpë me të senë. 60-40. Ja, shmoj valoj, nga 70-30. Ja, ja, më shëllë e gujnë i ka dhe, shkët zinit kohërët zotit bënd, të nëshanaj, për mu të nëshanaj, i thamënë të nëshanaj, i ka dhenë të nëshanaj, i foljën e me të nëshanaj. Ukry, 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 qështu shte, ukry, ukry. A, upajtum. Upajtum. E ndirit, e ngëm, që 30% shmujnë e portë anali për unë helmimit që më kanë shku në spital e shto shene hapa t'i ko pagu e ki. E di, e di shtrigi e të gjithë, më zirrësh. Ngëm tash, shka thuj bebesh, thuj to zame beba, se i gore, ngëm. Shka thuj bebesh, po dal me në nënfat në shlëping. Ukri, po mi pagu në thuj kësë. Beb! Ma bëdali që e ta e më shka po, hajde fat, në shë biznisit për hajt koftë. Dulloj fata të bunari! Përmën shëndici molli, qëpitin e gëndërë më apo vjen. Së të me mirë, a përmën shëndici... O gji! Qo botën kë këzë më gji, ka e njësë?
po dali mena në një fatë në shopping. Te për jo më gëzu, o zotë për e mirë është gërzulka ja o zemrën. Loj, loj, lala, loj, loj, lala. Qka ki, more, kur për duhëm, loj, loj, lala, kur s'për duhëm, apet njejtë, qa me bo? Po ja, mu për më vjenë mirë a gji, po e një bo si mota me minë, në a gji, apo këpëtën? So për duhëni, so për qafuëni, so për rejni, dhe me thonë, pa një una tjetërën s'pëmëni, me një una tjetërën s'pëmëni, apo këpëtën në gji? Po ngam, lebe fëtja asoj, apë ju vinë ajsen, apë ju vinë aj pora, najsena, najsena. Jo, kretë ka thonë në afati paguj, po këse, që kime botim më vënë? Këm pak punë dhe në shërë, po në këthejna, më njëra, zvënu në shumë. Jo, bebre, sa dush bilison të heqë mësajde. Se rëzështa? Ja, këthe ho po vënu në sa dush. U kri gjitë, u kri. Beb, du mas shumë tim botë. Edhe në talë zemë, në gjitë, o kitë gujnë. O që u kënosha, ma ka jep zuti u kënosha krejt. O, hajte në në fot. Që të bujnë? Që shje? Se mirë, jam të që shje. Mirë, allo kënosha të rëzit. Bukërësh, që shje? Mirë. Aje mirë, apo lodhesh? Që shpët heshën pundë? Qa koha, qa shkoha? Se në valla të natë mirat më kënorë. Me halle, me dirte. Mirë, më në pundë t'i kry, va që shte? Nga më bukërësh. Qka ko? Ko shumë sene, po deshta me diskutu një farë pune me nusën teme dhe me ty. Folë me në më stanin. Jo shpo manin, po du me folë. Kështët, na folë me shkëzinin, e që është një biznisit që dhe nëshën duke bërë me ty. Mirë, shumë mirë. E folë me dhe me nusën. Mirë po që shkëzini tha këtë biznis, tha vish fata tha me nusën teme. Po dhe dhujnë atë të sigurim, po që është të ukonë. Ja. Veç une edhe në na fatë. Ja, une jam atë, atë jam une, sigurim. Nga mbrenga. Me mojtë renin. Po dojna kështu si biznes familjar. I mirë është ja halë zemlën. Po edhe une jam familjar i juve. Po ti je familjar i juve, po shkëtëzini ka thonë që ti jem punë shkëtëzinit, a i të pagun ty, qka të të shkëtëzinit i bënë, kështu që në biznesin e falëzoresh, po në vjen keqë, ta gëna prish kontratën e punë shkëtë, si jem o pëndëndës, jem vishën menusën time. A ty duke pënuar, kërë kërë shumë? Shë, është ashtë në kur gjëhesha? Jo, ti ki punë që ka shpija shë dush. Te veç mund është mja therë. Po, dhe me thonë ma keni po dalavera, po? Ja, dalavera, ja, po të kena qitë pipune. Normal beshë, di që eshe njështë pipune. E kam jamojtën e tash? Ti moja për zhigdi, shka di ju në ka jamonti. Në gëni mirë që për thëmë, se ma pas një bo mushken. Kur s'ku mi avlonë që do munën men? Pa jam këthy se lo? Jam tukët i mushën. E te këshyru për hajtë. Ka dzejnë unë e stane që ki pisët koka kërë. Kini me po, hajtë i kafe i me. I ka dzejnë unë stane që ki këshyru se televizor të une. A më shi sen s'ka për tina. Veq është të hanë këllë. He shku në tina në punë, hec. Meri ato punë që a kena, hec. Mirë dita. Mirë dita. Ordna për çka e ardhë. Jo mordhë me këshur fatin e jetës. Fatin e jetës? Na i problem kështë tjetër ka shpia se ki, ja? Jo, ka shpia jo, po i kam të probleme që veç nana fat fazore apo se që mund më më zjetë. Hajt, kalëzëm edhe mu. Shumë rast të rona, nuk ma mërë menja që mund me kryti. Kisha dosh me një mrena. Në regull, po mas pori që po me interesuar mu dhe që është me rëndësishmja, a ke mordhë bëllpore me veti. Po, porë, sa duke shpijin e shtimë rena, po veç le të më zgjith, aja, le të më zgjith fatin. Hajde me mund, hajt. Vret, që të. Oh, jashtë! Jashtë pirë t'i keqë, ullu! A ullë të kuke, mirë është, po shaun e këto qërë është farë dzeshët pas kanë rarë me djali mirë. Qa ki jo djali mirë? Ngom nëmë. He? Ma në një t'ikur shte jo. Jo vesh na jena, edhe ata t'mitë, pa ata shkallëzojnë, ata vesh mund kallëzojnë. Në, oke, ngom, unë e di që ti ke pasë shumë raste. Kom pasë. Edhe njifesh për këtë sene, po nuk ma merë menja që ke posë një rast si temin, edhe pa qore dhe të mundi mu. Pe vej, atë këmë thonë më shi hi, djallit, heqë jashtë! E vyjtë e mëre. Ha, nashë, që shë dhe të një abu këti, nane.
Dëm. Fal. Unë më martum. Mos ma kshon rrotën, sa e ku me i këtëm. Mos tanin, unë ozë është sen. Unë ozë është vishkën e blinë aty. Kur josh është e në ozë? Më rënë si së njëta. Edhe e kumë gjithë, jëmë të folë me në tjetër. Po so, kjo kërgjo, se shumit sa këtë e bojnë së tofë. Gjithë këtë folën, e ke po. Po, tash, ja ka njësë më më dalu nusja. Me të tua? Le e nusja, po dhe shvalirka, të duja të pëmbojnë presion. E pashke pun t'kesh, mëre djolti, e pashke pun t'kesh. Dele për shpirti. Ju pëjtujt, mërë për tëp, i pëjtujt. Nga djoli mirë. Nga. E pove? Dut. E pove? Pove. Nga shët. Hak! Puh! Hak! Puh! E më shtepi i kikrejt. Oj, që t'je? Uj! Ua! A ki mi fol mu? Po. Qka për të tajo? Kamë ti? Jo, ej, ma u që ta rrosi kru guje që ne. Uja se e mështë më fët mu ashtët. Nga! Nga djoli mirë. Nga, kom sekretin për ty. Kur që është më njësh, në shabole, heret, i pësur durët. Pse e ki ma gjim për durëve që ti të fënë Snapchat me to. A po këpëten? Po për dhe ma ojtë. E merë si dordhë, e hanë, më njësh në tesëllë, tri kafshota, zlak, e gjungë këto. Smiresh mo me këtë farë punë, apo kuptan? E tani të njësët? Njësën me të ka gjejtë që kujnë vajberë, jashtë, jo ty, shpirtit kesh, jashtë! A kimi hi mon shpirt, që apëtët? Që ka thënë e shena? Po, më tha, ku me hi apët. Ku me hi apët, ku kimi hi apët, hinë po, mirë. Ku i hinë? Moma, qashtë, ku jihin? Pasat e pisi pushtër, mirë. Bash biznesi mira, dit me bereqet që erdhe dhe një. Mirë dita, zoj, mirë, falim njërës, që shjeti? A, mirë me thonë, jo, amo, po ecë. Pse qau po, kalëta ma problemin. A, e kam një farë problemin, do të me him rana me zhjet që të problem, papqore. Pret. Nësja ka lëzëm ti mu, qëfar probleme e ki se nashta mu i me ta zhjithë dhëne? Veq, a mu me ma zhjithë, që ta jam të e dash? Hajde, nësja? Ngam, unë jam e martume. Jam martu herët, dashnia, djali mirë, tanat mirat. Po? Masa, ne i dikure njëftova një biznismen. Ha, e me dhe ta jam prishre një asodit. Po, e tash? E biznismen, the, a? Po, biznismen. Po, a? E, hajtë, që të ma numrin që atë të tasha? A, okej, okay. Numri pse? Qështu do të mi zhjith probleme? A, me thirë ju të një këta, me këshyrë. Pa. Okay. I kohë të këtë djolli? A, kjo është i Prishtines. Kjo është i martuma në i sena. Jo, heç këtë gja. Beqor? Pa, me më qështu. Aha, pret. Hajde të për cilë, që e pashke rrasin në rrë. Ashe, hajde, shkoj në bërë. Qështash, qësh në mëngjesh, i pëshur dur dordhën e mure. Edhe dordhën e hanë që ashtu që qësh. Haj, qinete pushti. Qaj të po këto, bim? Mirva, qështu të qaj të po këto? E për dhe qpak, a një venon që shpoto i kam bim, se unë me dzini? Bebi tha? Po. U shoroni her që shpithu, beb grusht huj. Gruja ja më mërë që të konzolo më rana. Gruja ju të... E gal, e varëm... Halo? Halo? Alles la gut? Ja, bei dir? Gut, familia, alles gut? Alles gut. Gut, mashallah, gut. ein 10 minute bitte. Okay. Çmala dolma. Po, pret kuptet. Nuse. Kushtet. Bën mirë për që orë këtu mrena, edhe ti pashka orë të falxurja mrena, po çfarë ashtësie, që është më pashka funksionu magjia në start, i ardhe dhe ti, se ki ardhe për ti, tha ishtë libedishe, u qash dha për ti. A, për mu i ardha? Vyqe dhe që t'jollim bebi ju dy me heke dhe i shkon mirë, ke gjithë shka në regull. E hanë dardhen me njësh, krejt, kapja dore nushesh, haj. Hajde, bebaj. Që t'i poshte? Që poshte, hajde, bebaj. S'kini nevoje për mu ja u zhjithi, o ne problemin. Ja rosh ishtë. A kish pos pare bëllë si qashtu në tha? Jo, pare patë kjo djali bëllë që a dush, po kjo kësh pa gjithë një qik tjetër, dhe shka ishim pa dashëru. Ha? Kjo nusja këtina? Po? E martu me këto, po? E jo martu e rezi që a thejke? Po? Me biznismen. Po dhe meshme të kako baloja. E a more nëmën ati biznismenit?
Po. Qa ma ma erdrop se i ka dhe shke dzinit? Qa përshet që është në zira fjallë? Nuk me ma qërë. Me mora për veti, po për ty, e mura. Qa është, për mu. Rreta shpreti klienta a tjetë. Hen ma në atë. Kënja ku mi jep dorën, e kalët është. A dim se, që kje han dorën e kalët, e Helmut vjena petë e une, unë i qështë dishka, i a marë përë të petë. Adresi si jete, a kukku. Numën e biznisminit me maqushe i kalët zeshke lëzenit. Ani dhe se për ty e mora që, shtiga, s'lem u knosë t'lem. Kënë bëjbi. Apo vjen se mbyti molli e shpjetin të me ka zhengullë. Kamarjer, një espresso, një kotër të 37.5. Edhe mund qesh pak ma shpejgji. Apo vjen se mbyti molli e shpjetin të me ka zhengullë. Apo... O kamar... Gajrat, gajrat! Bo mirë! Që e të po këtë e gji? Të punuja, ma sëmë shë, a? Që shë më të punu, për të jetë të onë të punu, a gji? A i gore gjithë e me po me mua? Më kini qitë për pune? Kë është ka qitë për puna i ljopë? Kë është ka t'ja hoveshen? Ti edhe të dyja? Po jo, pasha t'ju me në lavi që në ju. Onë e të këmë shi, onë e të nëzirë, e vërtetë. Po kë është tha që t'këmë nëzirë për puna? Le, për ty ku menu që je vesh fajt e zi, pa dhe falë për këshërshë. I në hinë gjëna me mu, ma këni lollë, i dorën. A ka mund t'i jelë njëre gji, kë është falë, qa falë gjorë, qysh? Që këshë s'pe di, te ma të dyja. Qysh për dhe mërë grunë me bu, falë gjore. Të merë. Më shpef mërë i djetë, pasha t'lumin Allah, sensin të ditë e ljëpë. Qysh sensin të ja? Po jo mërë, pasha t'lumin Allah, ju e gji. A din që shke puna? O në kështu në jetë në bërë? Erdhen atë dyja, njuk nej, njuk nej. Tham peso dhe të si e më punë. Më qitën për biznisi. Loj, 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 loj. Më kanë morë në qofë. Dhe me thonë, nona jeme. Me grunë teme për këshirë kam falë. Dyja të bashkën bo për këshirë falë. Mu me eqen. Bukur shë, bukur. Shka ti dhejt e shpia? Ose hajtë të afrojene. Hajtë, hajtë se e kam një farë puna, hajtë me mu. Wow, wow. E ta shune që me bo? Hajde me mu, bre. Mirë dita. Mirë dita, Orna. Hajni mirë. A, pa Gjorja këtu? Këtu është, po, qka është problemi, i kalëzëm? Po, e kam një halve shumë të madhë. Po, qëfar halve e ki? Po, se dija kini po, si rosti. A, muj me të kalëzëm edhe t'i da? Ona, kri t'i zhjithëm problemet, kalëzëm, qka? Po, natën ve, po pëshurë në shumë. Burre plak, hejt, që e të dosh në vo? Në kësh në vejture këtë. Pal gjore. Po që ata rostin thasht... A mora stiron kë ke prit dhe qpak. Oj no, ha? O që ki pacient po pëshur ka no. Pëshur ka no, te... Shtire, shtire. Hajde, djallë është mrena me një vërë. Më që më su pëshurë të mrena, se vish pollin këmë të shurë. Shurë nuk malë shënë. Hajtë, hajtë mrena. Ajo, kame, hame, haaa! Ullë, ullë, më shka për mu më pëshurë këtë. Kupedin, mërë e ti? Kupedin, falë gjurja zhvetit, kupedin. Ski pajë se përshatë. Që ka shpegju që shurë në nëmbe. Po, Allah. Aja. Kare i bama që pijë, skit. Që ashe, hajë, ullë, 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 Më shëpshër natin, më shëqa, më shëqa, harra! Hajde këta, hajde këta, hajde dhe këta, një, ulli durët, që komen? Mirë është, me shpaktash, si këm ato rëtë ullit e mija. A po shë ondra natin, kur po shë është më pëshur natin? Po shë alla fort ondra kësia. Me gjartënoj me. Me gjartënoj? A ndi qka i bjen gjartëni? Gjartëni. Qysh e den, gjartëni është armik. Armik, e ki dikën armik. Unë i me të, a e shë live në TikTok ti? Po, ka pak. Pe TikTok i ti ki armisht, i normet bu kesh,
Me ta nol bukën e gojës, pasmojnë! Pasmojnë! Se unë jam këto... Lona! Universa! Jo lule! Shpërndone, shpërndone, shpërndone! Heredyshin, zene heredyshin, zene heredyshin! Uada! Uada, hada! A e mirë? A pikimo ato... Shështirova, se këtë mu bo shtash, po... Ato hek? Mu hek, diska të gjysh. Që kalon asist në të modhen. Hajde apet. Oj, mi, okej. Okay. Që mune me po që efekta në zorë, kaj herë, qështë. Okej. Okay. A po më këtër? Ka me vishni minës të syze, se gratë në syze e ki. Djoll, ti e pashke në syze. A që ne kina herë? Ha? A bëth? Osti, jollaj. Më në këti rot? Ja. Mirë, që anë që pashke? Ka për syze? Që ti? A ja ki bo pak jesë në asë e qikës? Po, po, ja kom dhomë. Hes! Hes dhe ljashtë. Ush! Oj, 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 lala. Oj, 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 lala. Oj, oj, oj. Përshëndetje. Më falni, a e një të punu edhe sët? Jo, jo, e këna krymë për sët. E këni me rezervime, qysh e këni o gji? Me rezervime, për këtë rezervu me janë sët, a lënë të mosh me janë. A një, a mëj me hisë e kam një fa probleme shumë të madhë gji? Ja, s'munësh. Vish një, vish të co sekunda gji. Hajt, hajt. Vish pak, shkërt e kam. Hajt, hajt, më shi thuj, që për të hala për dhuj. Dali, dali. Rap, shklap. Për ka që pashke pumët? Qëfar e zezë kjo biri? Për shëndetje, zonja falgjur e gji, kam një problem shëm të madhë. Për shëje. Lirës shpreho, se e paske shpirtin e mosh, dhe që falë? E vërtit, gji une e kam një nuse, për sëte që u mirë me nonën. E vërtit, se për më ka dzojnë, më këtu keqër. Po. Hapit. E vërtit. A mëj me procesu? Pa shë. As nona s'me qënë mirë me nusën, apo kuptonë së në nusën, e pa ta gjithë në diskotek gji, po më ka qitë diçka mpije e më harozgi, a e të kuptu? Pse më re po rranë? Qysh? E me këtë vetë po funë, mos rranë, pse për rranë? Pse për rranë? E po gji e tashte, është një problem tjetër që e kam edhe një grunë në Gjermani. Ku? Urdhna? Jo, po thët ku? Këto qurë u ardhë me full. Fal, bidim, fal. Po, e tashte, kjo gryja në Kosovë, se ka ma do në nëndë gji. E poshtër të koka. A kuptan, se ka ma do në hesh në nëndën. Qepë më kalzojnë. E, vete, të kalzojnë. Qepë ishti vesh. E a jënë Gjermani, po thët, mere nëndën se ta du si nëndën te me ta këshyre e kejt. A kuptan e gji. O, ma shala i kur. Qëto mere, qëto Gjermanis. Se pashka dhe zemnin e bordë, qka për thët për mu? Për thët e ko edhe bobën e ko vejën, e ko menu edhe mërë hatu nëndë në gjithë. Mërë ato Gjermanis, mërë e pashka bobën vejën, mërë si gjinët në në shkashpia. Qa po këtën, se këta të mitë po thojnë me najtë me këto në Kosovë, që shmërë s'po djemare dy grote? Po gjivë lojnë që shtë spëdi tashëne, se kje kësullës më ka metë në dërë, aja atja pëtën spëdi shmelonë në gjia, e të kuptu. E, kam një ide, birin anesh, e kam një ide. Mund të amaresh atë të Gjermanis, sepse kjo në Kosovë, vishpa? Dhe ko ka ma e vjetër se te, po do ka shisore zezë, e pas ka shpirtin e lidhë, dhe ko ka shikramin gjëhnemit, dhe ko ka shishtalbë. Dhe koka që ato shemaforat që shpënujnë, heq, vish, halgjojnë palidhje. Mere Gjermanis që e pashka dhe babën vejan. Mere. Nga që po mdu këtë kime me i pas njonen. Po shalon gjia. E pëse që ashtë fotu në keq e pas na? Shumë e pas ke fotin e keq. Ani ti me dy gro. Po dhe po, a pe hek e ljop, a pe hek se pe di që ju dyjajni. A pe hek. Ato pikreje. Hajde, eke, ka dole. Eke. Ciao, wow! Wow, hit up!
mërë që pesho! Uf, po e zist, qenka! Pasha zote, nënë nuk kam faj. Kjo gërgjull kam ka shti me orë që të me punu me po, to. Po, dhe, po. Hajde, nesho dhe një shpeti, se qëtash kam puna dhe me ty, kur të vijune. Hajde! Shpejt në shpejt, yes. Hajde, ka dole. Yes. Qashtë, ka dole, yes. Kennedy, qashtë, hajde. Ka dole, yes. Hajde. Shpirti ligë jashtë, shpirti ligë jashtë. Vaaa! Lepo, hej, shh, shh, shh. Që me ty kam puna, ka djenë moroj nëmë. E une në rrash punës jam, kjo ardhë praktikant e këto, une që të përnoj, e nëzirë kapshaltën e gojesh, po, ti po ljubë bëku në fund ditesh. E qysh mëne 600 vjetë njëri me bëku si se në të fleshta, a? A ka djenë moroj në nëmë? A po më ka hije? A? Qysh apo të ka? Ha, ti po, mani, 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 A gjoni ata ka. Oh, më thonë xhi. Shtepi ka kë. Ma kë. Ne, më shkëjë. U kozë kë. Unë po të ndomoj. Kush janë drejtorë po mshihet hi, ej, kush janë drejtorë? Po po. Mshtiti kë, e lajë mu. Baba do. Hajde. E kryna se e kryna. Baba do. Ai, se pa duhet me pajetu, se hire. Ta të pokshesh edhe ti bashkë me atë dyja. A bëllë dhe një heri. Jona, Jona! Qa ta kështë e arë? A që në gjenë e herë? Ha? Ha bëth? A që t'i kdej sarë suizat? Mirë është e kjo teshtë.